Korriku ishte muaj më I nxehtë në botë I regjistruar ndonjëherë, konfirmuan shkencëtarë të qeverisë amerikane, një tregues tjetër I krizës klimatike që po shpalloset dhe që tani po prek pothuajse çdo pjesë të planetit. Temperatura globale sipërfaqes së tokës dhe oqeanit muajin e kaluar ishte 1 grad Celsius më lartë se mesatarja e shekullit 20, duke bërë atë muajin më të nxehtë që kur nisi regjistrimi modern 142 vjet më parë. Korriku është zakonisht muaj më I ngrohtë në botë I vitit, por Korriku 2021 e tejkaloi veten si Korriku dhe muaj më I nxehtë I regjistruar ndonjëherë. Ky rekord I ri shton shqetësimin për ngrohjen globale dhe ndryshimet klimatike, than ekspertët amerikanë. Nxehtësia e rekordit të muajit të kaluar u nxit nga temperaturat e larta në të gjithë botën, me Azinë që përjetoi korrikun e saj më të nxehtë në histori, dhe Europën e cila është djegur nga valjet e nxehtit dhe zjarret në vende të ndryshme përfshirë Greqinë dhe Italinë, duke regjistruar korrikun e saj të dytë më të nxehtë në rekord. Thuhet se temperatura më e nxehtë e regjistruar ndonjëherë në Europë është vendosur në Sicili të Mërkurën, ku ka arritur një temperaturë prej 48.8 gradë Celsius. Tani ekzistojnë të gjitha mundësitë që viti 2021 të renditet ndër 10 vitet më të nxehta të regjistruara ndonjëherë, than ekspertët amerikan. OKB paralajmëroi të hënën se toka po kalon një ndryshim të pakthyeshëm dhe të papar nga ngroja globale me efekte që prekin çdo cep të planetit. Raporti parashikon që në dekadat e ardhshme ndryshimet klimatike do të rriten në të gjitha rajonet.